Përshëndetje dashur teleshikues, jemi këtu në ambientet e Touch of the Sun. Ne do fillim tani me një stretch të shpejt me top. Atëherë, topi është një element i domosdoshëm i fitnessit, ashtu sikurse është dhe elastiku dhe girat e vogla për beginners workout. Topin do ta vendosim midis kokës, këmbët do të jenë të hapura sa supet dhe do fillojmë lëvizjet dal nga dal të trupit në njërën anë në tjetrën. E rëndësishme është që të
është e lehtë, sidomos për femrën, meqense testosteroni i femrës nuk lejon kalimin e kufive të ngritjes muskulare, të masës muskulare në trup. Do shumë punë, do shumë punet dhe do shumë numra serie, nuk ka nevojë për peshë të madhe. Atëherë, do fillojmë të psojmë taktikat dhe gradët që duhen. Të punosh një muskul duhen gradët e duhura dhe duhet një taktik profesionale. Krijojmë një bazë trupi duke përthyer këmbët pak, duke mos ndenjur me këmbë të tendosura që të na harxhojë energjinë e trupit. E lëshojmë veten me gjunjë të përthyera. Kemi dy mini gira, pesha të vogla në duar, me anë të cilave mund të manovrojmë dhe të punojmë supet. Supi deltoidi është i formuar nga deltoidi i madh, i parë, deltoidi i përpam dhe deltoidi i pasëm. Deltoidi i madh është i përbërë nga tre pjesë të saj, i cili kërkon shumë punë dhe kërkon shumë vullnet për të punuar. Numrat e serive do të jenë 15 deri në 20 herë 5 seri për çdo ushtrim, duke punuar 5 deri në 6 ushtrime, pra plotësohet një numër i punimit të muskulit deri në 300 dhe ky është maksimal dhe do keni një rezultat nëse ju i punoni këto seri. Nuk zgjat shumë ushtrimet e supeve, ju mund t'i mbaroni me 10 sekonda pushim ndërmjet njëra tjetrës për gjysmëore. Vazhdojmë me muskujt e supeve. Duhet të krijojmë një bazë me këmbët që mos na harxojë energji qëndrimi drejt i këmbëve. Le të krijojmë bazën me gjunjë të përthyera, vazhdojmë punimin e supeve. Kemi deltoidin e mesëm, të përparm dhe atë të pasëm. Vazhdojmë me deltoidin qendror. Do ngrihemi përpara me duart, ta ngrojmë atë me një peshë në dorë. Ngritja e dorës, siç e shikoni, bëhet drejt me supin. Ngritja bëhet e shpejt dhe ullja bëhet e ngadalt. Pra, kemi ngritja të shpejt dhe një ullja të ngadalt. Në momentin ku ne e ullim, e tensionojmë muskulin, çojmë gjak në të dhe japim kohën e dur që ajo energji që akumulohet të shkri yndyrën që ndodhet rreth e rotull. Ky është i gjithë qëllimi jon, që të kryojmë një trup të tonifikuar dhe muskular. Pra, të kryojmë një bazë muskulare. Kjo është ushtrimi cili bëhet deri në 20 lëvizje herë 5 seri. Pozicioni tjetër i supeve është hapja anash. Hapja anash është me ulje të ngadalt. Ai jep një ndikim pak më të fort se hapja përpara, sepse vetë muskulin që kap kjo lëvizje është më i madh se sa ai i përparm që ne sapo bëm. Kemi dhe hapjen drejt me këmbët në mes. Pra, në qoftë se këtu jemi 180 gradë, kalojmë 90 gradë, këtu do hapemi 30 gradë më tepër. Pra, jemi në mes. Pjesa e mesit na krijon fibrat dhe na kap tre pjesët kryesore të deltoidit të mesëm. Vazhdojmë. 1 2 Ulem javash. 3 4 Ngrihemi, ulemi. Ngrihemi drejt me supet, ulemi. Ushtrimi i dytë i supeve. Do bëjmë një ushtrim i cili është pak më i vështirë. Unë do ju a demonstroj me pesha të vogla, por ju mund të rrisni peshat sepse mund ta mbani atë duke shtyrë për lart. Atëherë, kemi me supet me kyçet e drejta për lart dhe me atë duke shtyrë deri në një lartësi pa i drejtuar kyçet. Pra, t'i japim presion shtytjes duke e mbajtur deri në një farë lartësie, pa vajtur deri në fund. Pse? Ajo krijon një tension më tepër në muskul. Pra, e kontrakton më shumë muskulin ndalimi në një farë pike. 1 2 3 4 5 6 7 8. Është dhe lëvizja tjetër me kyçet të zgjatura. 1 2 3 4 5 6 7 8. Kemi dhe kombinimin tjetër me mbyllje përpara dhe ngritje sipër. Kemi mbylljen para, ngritjen sipër. Pra kemi një lëvizje tërthore të plotë të krahut me rotullim. Vazhdojmë. 1 ngrihemi lart. 2 ngrihemi lart. 3
Grihemi lart. 4. Grihemi lart. 5. Vazhdo. 6. 7. 8. Këto ushtrime ju mund t'i përsërisni deri në 20 herë herë 5 seri. Kalojmë në ushtrimin e deltoidit të pasëm. Do përkulemi duke mbajtur shikimin ton drejt. Shpina do jetë e drejt, horizontale dhe lëvizja krave do jetë si lëvizje e krave të një zogu. Pra kemi një hapje me krat të përthyera dhe një mbyllje po prap me atë krat të përthyer. Pra përthyerja e kraut nuk lëviz. Kemi lëvizje mekanike dhe e shtym me pjesën e supit. 1 2 3 4 5 6 7 8 Si që shikoni, punohet pjesa e pasme e deltoidit. Ju duhet ta kuptoni që po punoni atë muskul në mënyrën se si ai kontraktohet dhe ju jep një djegje dhe një shqetësim. Në qoftë se ju nuk ndjeni një shqetësim në atë pjesë muskuli, ju po punoni gabim ose po punoni një muskul tjetër. Pra, muskuli e ndajnë vetëm punimi me gradët. Do të keni shumë kujdes në taktikën se si ju punoni. Vazhdojmë me një ushtrim tjetër për supet që është pak më i vështirë. Jemi në pozicionin e krave të përthyera dhe ne do ngrihemi duke shtyrë me bryl. Jemi në këtë pozicion ngritje. 1 2 3 4 5 6, 7, 8, si që shikoni, dora ime është më poshtë se sa bryli. Pra, nuk bëhet ky ushtrim në këtë pozicion duke mbajtur pjesën e kyçeve më lartë se brylin. Duhet të shtyni me supet, të ndjeni që supi po e bën këtë lëvizje mekanike dhe nuk po e bën pjesa e krahut. Pra, jemi duke punuar supet, deltoidin. Kjo lëvizje bëhet në këtë mënyrë. Ky ushtrim përsëritet 4 deri në 5 seri, 15 apo 20 herë për ushtrim. Do ishin disa nga lëvizjet, nga ushtrimet e thjeshta të supeve. Ju mund t'i bëni dhe pa pesha, në qoftë se e keni të vështirë për t'i punuar ato me pesha, sa të mësoni mënyrën e lëvizjeve. Vazhdojmë për pjesën e sipërme të trapeziumit. Po prap është një muskul që punohet ditën që ju mund të keni supet. Ai punohet në këtë mënyrë. Mbajmë peshat në duar. Ju sugjeroj peshë më të madhe sepse e përballoni atë dhe do ngrini supet në këtë pozicion. Pra jemi drejt, trupi është i lirë dhe ne do ngrejmë vetëm pjesën e supeve. Pra në mënyrë habitore. 1 2 3 4 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, shtym pas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vazhdojmë lëvizjen klasike fillestare, pra ulje dhe ngritje. Pra kemi tre pozicione, duke i shtyrë nga para, nga pas dhe lëvizja drejt klasike me pesha pak më të mëdha. Këto janë disa nga ushtrimet e supeve deltoidit të parë, të mesëm dhe të pasëm. Do doja të theksoja sot elementin e laktozës. Janë disa grupe gjaku të cilat nuk e durojnë, nuk e suportojnë dot laktozën në trup. Do ishte një zëvendësim shumë i mirë dhe një këshill të jetë e mirë, zëvendësimi i laktozës me kosin. Kosi përmban kalcium, kosi përmban proteina dhe për femrat kosi është një element i domosdoshëm për eliminimin e qisteve. Pra, së fundmi është zbuluar që kosi eliminon qistet në mitrat e femrave. Pra, mos e nënvlerësoni kosin, është element dhe hidratues i trupit. Duhet keni parasysh që kosi nuk përmban bakterie, ndërkohë që këto bakteriet që ndodhen në ushqimet e bardha si literja mund të gjendet fare kollaj në djathin, sidomos në atë të butë. Kujdes nga djathi i butë, sepse ka përmbajtje
laterje, e cila është një bakter i dëmshëm për trupin ton. Do të kemi parasysh dhe të bardhën e vezës, pra po flasim për ushqimet e bardha. E bardha e vezës përmban proteinat të cilat ne kemi shumë të nevojshme, na zëvendësojnë dhe janë një element i pa ndashëm në për dietat tona të fitnessit. Por duhet kemi parasysh salmonelën, bakteri tepër i dëmshëm salmonela. Kujdes kur ushqeheni, kujdes nga bakteriet, shikojeni mirë dhe leconi datat e skadencës së ushqimeve. E mbyllim për sot, takohemi nesër në puntatën në vim. Mirupafshim.